Parlamenti Europian miratoi një raport përmes të cilit propozon ndryshimin e traktatit të bashkimit Europian në mënyrë që bloku të jetë më efikas dhe të reformohet në të ardhmen. Në propozimin e PS, është përfshirë heqja e të drejtës së vetos në vendimet e këshillit dhe që vendimet të mund të kalojnë me shumicë të kualifikuar. Kjo do të evidentonte në të ardhmen situata në të cilën ndonjë shtet antar do të bllokonte ndonjë vendim, siç ndodh tani. Propozimet e Parlamentit Europian janë në përputhje edhe me mendime që janë shprehur nga qytetarët europian gjatë konsultimeve në konferencën për të ardhmen e Europës. Po ashtu, PE-ja ka propozuar që Komisioni Europian të ketë më pak antarë se sa ka vende antare të BE-s. Sipas propozimit, Komisioni më pas do të quaj pushteti ekzekutiv europian dhe do të kishte 15 antarë dhe gjatë formimit të tij do të merrej i parasysh edhe balanca gjeografike. Propozimi i Parlamentit Europian sheh që të krijohet edhe mundësi e votimit të mosbesimit ndaj komisionerëve individual. Por shtetet më të vogla janë shprehur kundër këtyre ndryshimeve, nga frika se metodo do të zëvendëson ndikimin e tyre, pasi ato duan që secili vendantar të jetë i barabartë, pavarësisht nga madhësia e tyre.